Konferencën e parë pas pushimeve verore, kryeministri Edi Rama ka zgjedhur ta bëjë në rrjetet sociale. E duke qenë se kjo është edhe hera e parë që lideri i mazhorancës përballet me pyetjet e qytetarëve që pas miratimit të reformës në drejtësi, ku LSI dhe PS jo pak herë mbajtën qëndrime të ndryshme, fokusi i tij ishte funksionimi i koalicionit. Shefi ekzekutivit Rama ka deklaruar se do të ketë së shpejti një takim me partitë aleate, me fokus strategjin për mandatin e dytë qeverisës, duke lënë të kuptohet për një koalicion parazgjedhor me partinë e drejtuar nga Ilir Meta e atë të drejtuar nga Shpëtim Idrizi. Do diskutojmë prej nga veçare tashëm në mënyrë të hapur, në mënyrë krejtësisht konstruktive dhe në mirë kuptim plot, dhe do të vendosim se si do të paraqitemi përpara shqiptarëve. Kryeministri ka theksuar se ky koalicion gëzon mbështetje të madhe tek qytetarët e pavarësisht se ka probleme, në nivelin strategjik ai ka rezultuar i suksesshëm, pasi ka dhënë vendit reforma që nuk janë bërë në më shumë se dy dekada. Ka shumë gjëra